Para 2 ditë është forumi i tërinve musliman në vjemë bëri hapjen zyrtare të zyrës së tyre. Në këtë ceremonim ori pjesë dhe kryetari unionit, Vahidin Beluli, antarët e kryesisë së unionit, si dhe shumë imam, mësues të lëndës fetare dhe kryetar të gjamive. Kryetari unionit urojë forumin e tërinve musliman dhe premtojë se unioni i shqiptarve musliman do të përkra qdo kënd që angazhojt për ngritjen e fjallës Allahut të lartësuar, si pas belulit, vetë me plane dhe strategji të menduar amir, ne mund të arim si një me tona. Nuk duhet të harojmë se ne jemi të thirur edhe me kuran dhe me hadith, që të bashkëpënojmë me njëri tjetrin. Ata të cilët nuk e kuptuan urcin e bashkimit nga mësimet Allahut, mund të mësojnë atë nga fati poplit musliman arab, por edhe nga partit politiket të trojeve shqiptare. Tha Vahidim Beluli, kryetari Unionit të Shqiptarve Musliman, ndryshe zyrat e reja të forumit të të musliman në Vjen, vinë si rezultati angazhimit të të gjithë antarve të forumit, të cilët me mjetët e tyre kishim bler një pjesë të objektit. Për dy vite radhazi kishim punuar që më në fund, angazhimin e tyre të kurorzojnë me hapsirat e reja në Vjen.